Shqipërisin e dhe Alba Vuke kanë zhvilluar një debat të ashpër në spektaklin e SNS, përplasja e tyre filloi nga një klip që u prezantua në Prime, ku si target kishin banorin tjetër Blerandon. Ish konkurrentja për pothuajse nuk është ndalur pasi ka vazhduar duke hedhur kunja për bukuroshën Shkodrane. Ai u thot vazhdimisht se po i sjell meshkujt në shtëpi, marr parasysh raportet që ka krijuar me disa prej tyre. Ai di se çfarë ka të pjekur, vetëm mënyrën se si luan me meshkujt ju drejtuar shqipja Albës. Një kundërpërgjigje nuk mungoi as për shqipen, e cila Alba i tha: "Ti 32 vjeçë dhe akoma nuk je pjekur, e çfarë po pret nga unë?" Ato po flisin sërish rreth kësaj dhe se nuk u ndalonin me thumba ofendime. Pas debatit me Albën, shqipja diskutoi se fundi edhe me banorët e tjerë, Lombardin, Albin dhe Kaderin. E njëjta tha se bukuroshja Shkodrane Ngeli e habitur kjo drejtua në një formë për meshkujt. Si Ngeli Alba, kur i thash 22 vjeçe, por sa eksperiencë ke pasur? Ngeli, se 22 vjeçe të mundohesh të sillesh rrotull meshkujt, çfarë ke bërë më para? U shpreh ajo. Ish konkurrentja e përputhën tutje shtoj. Ngeli kesh dhe erdhi të më kërkonte llogari, thash çfarë po thua? Nuk po të kuptoj. Këtu hapi gojen se e dinte që do ta mbroni të tjerët. Ajo dukja e tepër ka njerëz që nuk duan ta shohin fizikun, shohin mendjen. Nuk i kam dashur kur fermat e urta, kështu e mendoj. As meshkujt e urt. Sherri tyre duket se u bë për shkak të banorit tjetër të këtij Big Brother i Blerandos. Blerando ka shprehur pëlqim për Albën e Blerando më parë ka pasur një afrimitet të madh me shipën.